Qeveria e Shqipëris nuk e meritonte hapjen e negociatave. Ashtu, ashtu. Shqipëria nën këtë qeveri ka bërë hapa pas nga viti në vit. Vjeta në kojshim se ishim keq. Si vjet u bë akoma më keq? Pra ndaj lere o zot atje kush, se kush e di se si bëhet mot. Situata e rënd ekonomike ka detyruar shqiptarët të largohen në numra rekord si azil kërkues. Ku do njësoj ishtë? Ja kështu si the zotrote. Ne kemi vetëm një rrugë drejt ardhmes dhe kjo është rruga europiane. Do të bëhet mirë, kini për të pa. Europa ka refuzuar Edi Ramën, jo Shqiprin. Me gjitha të shëndetin, biro, patë të tjerat edhe regulohen. Ne na duhet një qeveri e re, një qeveri që qonë vendin për para në procesin e integrimit europian, qeveri e dal nga zgjedhje të lira dhe të ndershme. Lumë të gojë, o birë.